Sot kena me fol për një ide biznesore të re. Bëhet fjalë për tualet. Përshëndetje miq, sot kena me fol për një ide biznesore të re. Ideja biznesore numër 5. Pas ideja o bun, është ide shumë interesante. Bëhet fjalë për tualet. Para me ndu. Tualeti më i ofert. Kështu ja kum lënë emrin i kësaj ide biznesore. Pse mos me kriju dikush një biznes, mi hap dy tualeta në për qytet, varet cilin qytet je, edhe atë biznes me qit online. Më thonë me botë një marketing online, qysh me kriju një website ose me bo një aplikacion, ku ti e ka dhënë ku është tualeti më i ofert. Njerëzit ka nevojë shpesh me kry këto nevoje fiziologjike edhe që lënë dikan në rrugë, jenë dikan në zonë, nuk e din, hen aplikacion, ku është më i ofert, me ta qitë që të është, shkan e kryjnë nevojen. Kjo ke ideja biznesore kse jave. Unë jam Lavinet Gashi, shpërndani dashuri dhe lumturi. Peace out.